Për shëndet të të dashëm i demi kesha, mirë se erdhët për në kanalin tim. Unë që Doriana dhe jam mësu e se diplomuar në Universitetin e Tiranës për gju dhe letërsi italiane. Dhe për këta arsue, ja edhe dhe mësima online privatisht, pra nga në përmjet të Zoomit. Në që përse ju doni të bënë mësime në përmjet të Zoomit, më shkuani në Facebook, Dorjana, kurse italisht Doriana Zisi. Ok, dhe bisedojmë aty. Në qoftë se do në vizit falas, keni këtu në Youtube më shumë se 600 video falas. Po të shikoni të gjitha këto, do jeni shumë mirë në gjunë italiane. Në qoftë të përtoni, sepse ka marrë shumë për mesaj që janë shumë, atërë mund të bëmë si në bashkë dhe ti marrëm hapa sapi. Se i të zbëhet një kurs të gjuhës. Atere, sot kam një mësim shumë, shumë të rëndësishëm dhe të blefshëm për të gjithë ju e që ndodheni i tali dhe jeni një duke për dokumentat. Atere, vjen një pikë që u thonë ata për shumë kur nuk e kuptoj emrin, e thonë mund të thoni me gërma, pra më thoni të gërmë zoni, fare lo spelling, mund të thoni në anglisë, sepse është shumë përdojsh me në italisë, lo spelling, lo spelling, sepse thonë me, me theks italian, po në anglisë, spelling, spelling, me që ose ti një Edhe ato të kërkojnë, domethën t'ia ja thuash emrin me gërmat, duke asocuar edhe një qytet. Në rregull, pra, dhe ky lloj alfabeti quhet alfabeti telefonik. Në rregull, pra, kur duke fol telefon dhe ai tjetri nuk të kupton, ose edhe kur ke ball për ball, po telefonik quhet ky, do ta thuash me këtë lloj gërmash. Për shembull, çfarë do të themi me këtë? Në qoftë se unë kam emrin Doriana, e nuk do të them di si duhe për shembull, po duhet i them automatikisht di si domodosola. Në reku pa qajt më kuptoj, sepse këshu i kanë trajnuar. Duhet të shpa tjetër këto që do shikojmë këtu dhe jo në i gjë tjetër. Në reku besoj se jo u kuptua. Atër, dë themi A, kome Ancona. B, kome Bologna. C, kome Komo. D, kome Domodosola. E, kome Empoli. Në reku, një sekundë. E, F, e, Firenze. G come Genova, H come Hotel, per la situazione sciccone. Tu, dove si come le fiale, ti hanno chiamato Huawei. Avevamo fatto il gramato Huawei, io vedo l'italiana. I come Imola, I lunga come Jolly, per Gio, K come Cursal, L come Livorno, M come Milano, N come Napoli o come Otranto, io otranto se c'è Otranto, P come Palermo, Q come Quadro, R come Roma, S come Salerno, T come Torino, U come, come Udine, V come Venezia, W come Whisky, X come xilofono, Y o, y come yogurt e z come zara. Ok? Prime tim, so do tafo io, po' mai prime tim, passa io po' do te doni b'ni esperimenti memrint tuoi. Mo Doriana, D come Domodossola, O come Otranto, R come Roma, I come Imola, A come Ancona. e në këmë Napoli, a këmë Ancona. Pra, kam të dhe e rë tjeta, për e mi më kështë i vështirë të të i si përdorëshëm në Itali, por në që fëtë është në një mërë tjetër që keni juve, në këto, pra, në këto qytetët do të themi. Në në këtë të vëmë në qytet tjetër, këto që janë këshu, të të është telefonik, janë të përcaktuar, për themë në njërë tjetër. Shpresoj që ju përqeo kë mësim, në qofë se do një ndonjë mësim si që në dhe më, zonja Marcella, jeni të lurë të të që ta bëjmë në regull, dhe një e për gjithdo pyetje, mund të linit e komentet, mund të në goni Facebooku, ose të adresa e e-maili doriana23zisi e topmail.com, në qofë se nuk e një rete sociale, se kam parë shumë mësajet e rete sociale, që nuk kam më vind vite... të Te e-maili. Um, më vjen kejtë në njerë të e-maili dhe të Instagramin, nga të se përdojë shumë, mund të përgjime dhe, dhe për të uh, okay, më vonesë dhe kërkojnë djesë për këtë gjë. Oke, kjo ishëm të me dhe i sotëm dhe rëshikojme në një video tjetër, ditë më barë të gjithëve. Ba.